Kryetari i Bashkisë Edi Rama ka drekuar në familjen Tushë, e cila vitet e fundit është vendosur nga skrapari në kryeqytet. Në bashkëbisedimin e zhvilluar në këtë familje, kryebashkiaku ka prekur çështje të ndryshme sociale, duke u ndalur veçanërisht tek mirëmbajtja e hapësirave të përbashkëta, çështje për të cilën tha se nevojitet hartimi një ligji të posaçëm. Ka qenë i domosdoshëm një ligj për bashkëtesën në komunitet dhe në çdo godinë të përbashkët banimi, sepse ka ndryshuar tërësisht struktura shoqërore, struktura komunitare. Duke u zotuar për ndryshimin e realitetit që shqetëson kryeqytetasit, Rama tha se bashkia do të zgjidh problemet e pompave të ujit, të depozitave, si dhe të mjediseve të apartamenteve që janë kthyer në dyqane apo lokale dhe jo rrallëherë shfaqin probleme në marrëdhëniet ndërmjet komunitetit. Ne me patjetër do ta ndryshojmë këtë realitet sepse është një nevojë dhe një kërkesë gjithmonë më e vazhdueshme e banorëve të Tiranës për të ndryshuar këtë realitet dhe për të pasur shtetin si ndërmjetës në një fazë parë derisa të kthehemi tek një rol aktiv i secilit dhe pastaj tek një përgjegjësi e përbashkët në mënyrë që të zgjidhim problemin e pompave të ujit, problemin e depozitave të ujit lartë